Shkrimtari i Çek Milan Kundera, një prej emrave më të mëdhenj të letërsisë europiane, u shua në moshën 94 vjeçare të mërkurën. Veprat e tij që nisën të shkrueshin në Çekin komuniste u kthyen në akuzë ndaj sistemit shtypës. Përplasja e tij e parë me autoritetet ishte romani Shakaja, më pas mbështetja ndaj pranverës së Pragës që çoi drejt ndalimit të librave e emigrimit drejt Francës, ku edhe u bë i famshëm. Por çfarë do të thotë vdekja e Kunderës për letërsinë sipas botuesit të tij në gjuhën shqipe? Me thellësinë e këntarës ti, dhe me ato mesaje të rëndësishme për lirin, për dashurin për njeriun, humanizmi jashtëzakonshëm dhe mjeshtria e jashtëzakonshme. Edhe kur janë histori të dashurie, nuk janë letërsi e letë, janë letërsi që të bënd të mendosh. Edhe një marrëdhënie dashurie te Kundera të bënd të mendosh. Edhe kjo është lidhur me lirinë, lirinë e individit, lirinë e njeriu, të gruas. Ky herë është shkrimtari, herë aty është filozofi. Vepra e pare Kunderës që dituria solli në Shqip ishte Shakaja në fillim vitet 2000, një komedie zez që tregon mos arsyen e një dënimi. Më pas u botuan Identiteti, Mosdia, Ngadalësia, Valsi i Lamtumirës, deri te një prej veprave më të pëlqyera të tij si letësia e padurueshme e qenjes dhe fundit fare, Libri me ese, një takim. Ky Libri me ese, takim. Ky tregon thellësinë e tij si krijues, si personazh, si njeri. Ky shkruan e flet me shumë lehtësi për çdo gjë. Jo vetëm për letërsinë, pa i flet për muzikën, për artin, për pikturën. Është një figurë shumë komplekse Kundera. Kjo e bënd atë interesant, kjo e bënd të letërsinë e ti shumë të fuqishme. Në veprat të Kunderës ka një ironizim të hollë dhe shumë të këndshëm, pikërisht të kësaj marrëdhënie lindje përëndim dhe mos kuptimit. Librat e Kunderës, a e që bie në sy, është për këtë dashuria për njerion. Kujtesa dhe rëndësia saj, e shkuara shpirtat e trazuar, kërkimi brenda vetes, ndjenë në veprën e ti, ndërsa dy librat të tjerë të Kunderës pritet të vinë në Shqip gjatë këti viti.